Një nga kompozitorëve më të mëdhenj që kanë dhënë muzikë shqiptare është Xhez Gzadeja, i cili ka sjellë simfoninë e parë shqiptare, muzikën e njohur dhe që ne sot do e prezantojmë me këngën në motive të një të periudhës të Shqipërisë Shkon djali tërmale. Këndon kori. Martina, Moses Martina.